ditën e enjte një i dënuar shqiptar ndëroi jetë në Greqi pasi vari veten. Sot, mediat greke kanë zbuluar detajet të reja nga ngjarja. Shqiptari ishte dërguar nga burgu i Malandrinos në spital për shkak të problemeve shëndetësore. Por në momentin e kthimit në burg, 38-vjeçari vari veten me lidhse këpucësh brenda kafazit, teksa automjeti ishte në lëvizje. Shqiptari ishte dënuar për disa vepra penale.